ju kujtohet kënga e Cllevio Serbianos teksa përmend një frazë që të rëmben edhe Buzën. E po në fakt, ai nuk flet asnjëherë kot. Ai shihet teksa ka marrë në bunkerin e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Një nga ish të dashurat e Noizit, flasim për të dashurën ose dikë që ka patur Noizi dhe tashmë e ka Cllevio Serbiano. Siç duket, ai ditë gjuaj mirë shihet e Noizit, madje ka thënë shpeshherë, nëse unë dua diçka, atëherë e marr. Kjo është përgjigjja që Cllevio Serbiano ka bërë me ish të dashurën e Noizit.